Miq të Rreze Dielli, ju përshëndes sërish, ja ku jemi përsëri bashkë në një tjetër hapësirë tonën, siç është ajo e avokatit. Kam këtu prezent, si çdo ditë hënë, avokatin tonë Alban Duraj, me të cilin edhe sot do diskutojmë një çështje të rëndësishme. Përshëndetje avokat. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe, faleminderit që jeni këtu. Ne në fakt do të vijojmë temën e javës së kaluar, ne diskutuam për ata që kanë qenë të vëmendshëm për sa i përket problematikave që sjell dhuna në familje. Jemi munduar të sqarojmë rrethanat dhe gjithçka tjetër që lidhet me këtë problem social jo të vogël, pra le të themi të dimensioneve shqetësuese, ndërsa sot do të merremi pak me sqarimin në lidhje me çështjen e kuadrit ligjor, apo jo. Çfarë mund të themi për sa i përket ligjit ekzistues, kur është miratuar dhe kur ka psuar ai ndryshime? Atëherë, ligji për masa ndaj dhunës në marrëdheniet familjare është miratuar në vitin 2006, në 18 dhjetor të vitit 2006, dhe ligji mban numrin 9669. Ky ligj është propozuar nga 20.000 zgjedhës. Personat cilët kanë nënshkruar ose kanë propozuar të ligj kanë qenë pjesëtar të shoqërisë civile, organizatat jo fitimprurëse të cilat merren me problemin e dhunës në familje dhe persona të tjerë të cilët mendojnë ose kanë pasur interes për propozimin e këtij ligji. Duke qenë se si asnjëherë tjetër, ky është një nga ligjet e vetme ose ndër të paktët që Kuvendi i Republikës së Shqipërisë e ka miratuar nga propozimi 20.000 zgjedhësve. Një numër i konsiderueshëm, po. Një numër i konsiderueshëm dhe duhet të vëmë në vëmendje që ky nuk është një ligj i cili është propozuar nga një parti politike, ashtu sikurse në realitetin tonë për fat keq ndodh që propozimi realisht mbrapa fshihet një parti politike ose interesa politike sesa zgjedhësit ose vetë interesat e qytetarëve. Kështu që ky është me të vërtet për të admiruar si nisëm dhe Kuvendi ynë e ka marrë në konsiderat dhe e ka votuar të propozim. Por nga viti 2006, në vitin 2008 ka ndodhur amendime të neneve të veçanta të këtij ligji. Është parë nevojshme, po. Është parë nevojshme nga ligjvënësit, është parë nevojshme që të ndryhet, duke qenë se ky ka qenë një ligj i parë dhe sado që të mendojnë mirë të gjitha parimet kur hartohet një ligj, domethënë merren parasysh të gjitha parimet, bëhet një kosto, bëhet një përllogaritë e institucioneve të cilat do marrin pjesë për zbatimin e këtij ligjit dhe duke qenë se jo gjithmonë del 100% ashtu siç ligjvënësi ose ata që e propozojnë, domethënë parashikohet dhe ky faktikisht ka pasur problemet e veta. Në vitin 2008 janë bërë ndërhyrje dhe ndërhyrja e fundit ka qenë në vitin 2010. Po. Ku janë bërë ndryshime shumë të rëndësishme, të cilat japin goxha prioritet viktimës dhunës në familje. Pra personit të dhunuar. Personit i cili të dhunuar. Natyrisht që ky është një ligj i cili vijon në kuadrin e marrëveshjeve ndërkombëtare të ratifikuara, të cilat Republika jon nga viti 91 e në vazhdim ka ratifikuar për të drejtat e njerëzit, për mbrojtjen e femrave, për mbrojtjen nga dhuna në familje dhe shumë konventa të tjera, të cilat janë detyruese për ne. Njëkohësisht do të sjell në vëmendje që përderisa ne jemi pjesë e procesit të integrimit, natyrisht e kam përmendur edhe disa nga temat tona, për fat, domethënë, duke qenë se një nga kriteret është përafrimi i legjislacionit, edhe kjo është, domethënë, një nga detyrat të cilat ne na kanë lënë për të parafruar legjislacionin. Për të njësuar. Në fakt, duke e krahasuar këtë ligj, duke qenë se po flasim konkretisht për dhunën në familje, krahasimisht me atë që Bashkimi Evropian ka në kërkesë për integrimin e Shqipërisë, si është kuadri ligjor ynë? Vlen përsëri për ndryshime, për përmirësime dhe si paraqitet situata këtu tek ne? Natyrisht ne mund të themi që për të pjesë mund ta kemi të ezauruar, por edhe vetë Bashkimi Evropian edhe vendet anëtare është në evoluim të përditshëm, edhe atje lindin nevoja apo ndryshime. Kështu që ligji në vetvete, domethënë e drejta është diçka që lëviz, nuk qëndron në vend, duke qenë se mirë, krahasimisht me modelin si jemi ne. Ne jemi një, domethënë, vend i cili jemi të parafruar si në gjitha fushat e tjera, por natyrisht që këtu ka problematikat e veta, pasi institucionet tona janë të brishta. Problematika të cilës natyrë, për shembull, në lidhje me zbatimin e këtij ligji, me vënien në funksion? Në lidhje me zbatimin, sepse një nga parimet kur pasi del një ligj është informimi, jo të gjithë qytetarët
janë të informuar në lidhur me këtë ligj. Në fakt, ne prandaj mundohemi që të shfrytëzojmë dhe këtë hapësirë tonën televizive. Unë ju falenderoj, domethënë, për këtë temë që ju keni propozuar dhe kemi zgjedhur bashkërisht, sepasi ne ju vim shumë në ndihmë qytetarëve, persona të cilët janë në nevojë dhe të cilët nuk e dinë që ekziston ky ligj, persona të cilët nuk e dinë që kanë të drejtë kur dënohen nga një pjesëtar i familjes, Din ku të drejtohen. qoftë ky bashkëshort, prind, fëmijë, motër. Dhuna e çfarë do lloj natyre qoftë brenda Pra familjes? kjo është një dhunë e cila bët nga një antar i familjes. Dhuna nuk mund të jetë vetëm dhunë fizike ose ngacmim fizik, por është edhe dhunë psikologjik të natyrës. Dhunë psikologjike, madje mund të them që nga studimet dhuna psikologjike është trajtuar si dhuna, domethënë, që lë pasoja më të rënda tek personat të cilët e pësojnë të dhunë që janë viktima të saj. Ky ligj përcakton personat të cilët janë subjektet të këtij ligji, të cilët ne i përmendëm më sipër, pra pjesëtarët e familjes, subjektet të cilët kanë të drejtën për të iniciuar, masën, për të iniciuar në gjykatë kërkesën dhe kërkesë pa dinë për masën ndaj dhunës në familje. Personat të cilët janë të interesuar dhe që mund ta bëjnë këtë gjë janë viktima, personi që e pëson dhunën, është një pjesëtar tjetër i familjes i cili e ka parë këtë dhunë, që është dëshmitar, është prokurori, dhe çdo person tjetër i cili ka informacion dhe ka interes lidhur me këtë dhunë. Tani, ndalemi tek hapi i parë, tek një person që pëson dhunë, në bazë të asaj që ne shpjeguam në fillim, çfarë hapash duhet hedhi dhe çfarë provash duhet paraqesin në momentin që kryen kërkesë pa dinë, pra. Që të ndihmojmë shikuesit konkretisht me hapa konkret. Subjekti i cili është interesuar në lidhur për iniciimin e kësaj mbrojtje, mund t'i drejtohet postës së policisë, mund t'i drejtohet një organizatë jo fitimpurse, e cila ka tagrin ose ka marrëveshje me institucione shtetërore për t'i ofruar një ndihmë ligjore. Mund të kontaktojmë me një avokat i cili është privat, por ky që mund të jetë me pagesë. Mund ta përfaqësoj çështjen në gjykatë. Mund ta përfaqësoj çështjen dhe mund të përgatisë gjithë bazën ligjore dhe kërkesë pa dinë me të cilën ai drejtohet gjykatës, mund t'i drejtohet organit të pushtetit lokal. Këto janë organet të cilat mund të drejtohet individi apo subjekti i cili pëson të dhunë. Çfarë provash paraqiten? Çfarë duhet të përballë kjo kërkesë pa dinë? Pasi, kemi dy forma. Një është kërkesë për lëshim të urdhit të menjëhershëm të mbrojtjes dhe një është kërkesë për mbrojtje nga dhuna në familje. Pra kemi dy mjete ligjore, cilat janë të ndryshme dhe në vetvete ato përfaqësojnë e para, është për personat të cilët rrezikojnë menjëherë dhe gjykata brenda 48 orëve ka të drejtë që ta marrë në shqyrtim të dosje. Pra, kërkesën që paraqet personi interesuar dhe menjëherë gjykata vendos lidhur me masat që ai mund të marrë për personin i cili presupozohet që mund të ketë ushtruar dhunë ndaj subjektit të interesuar. Duke qenë se kjo është e menjëhershme, provat cilat paraqesin është eksperti mjeko-ligjor, i cili merret me verifikimin e shenjave të dhunës fizike të subjektit, janë të dukshme. Njëkohësisht është eksperti ose psikologu i cili merr në pyetje personin apo subjektin që ka iniciuar këtë kërkesë dhe gjykata duke dëgjuar edhe personin i cili thirret ose mendohet që ky mund ta ketë kryer dhunën, mund të dëgjojë prokurorin nëse lind nevoja që prokurori të jetë i nevojshëm në këtë seancë. Atëherë gjykata vendos duke marrë, domethënë, vendimin e largimit të personit nëse shikon që kjo është vërtet një rast dhune ashtu se jo në të gjitha. Jo çdo lloj dhune ka shenja, le ta themi pak më. Jo ka shenja, po mund të ketë edhe persona të cilët mund edhe të gënjejnë. Po, dhe abuzojnë me këtë. Abuzojnë me të drejtën që jep ligji, sepse mund të shantazhojë bashkëshortin ose pjesëtarin e familjes për interesa të caktuara. Janë gjëra të cilat kanë ndodhur dhe ndaj është gjykata për ta vlerësuar këtë pjesë. Nëse vlerëson që me të vërtet
subjekti që ka bërë kërkesën është viktim ose i është ushtruar dhunë, atëherë e vendos që nga momenti i largimit nga banesa, përderi të një afat që gjykata e mendon të saktuar në interes të viktimës, mund të vendosë që të paguaj detyrimin ushqimor për viktimën dhe për pjesëtarët e tjerë të familjes, nëse ata nuk kanë mundësi financiare për të jetuar, mund të vendosë që mos takoj fëmijët për një periudhë të saktuar, mund të vendosë që viktimën ta transferoj në një nga qendrat e shërbimit social. Pra janë vendime të bazë të situatës në bazë të situatës, rast pas rasti, gjykata bën vlerësimin objektiv për personin i cili ka ushtruar dhunën. Po në rastin e dhunës psikologjike, kur le të themi, nëse në rastin e dhunës fizike shenjat mund të jenë të dukshme, në rastin e dhunës psikologjike si veprohet? Për të vërtetuar? Më thënë, ka seansa të caktuara me psikologun, i cili është psikologu vendoset nga gjykata dhe vlerëson situatën psikologjike dhe shikon nëse personi i cili ka hapësuar të dhunë ka nevojë për trajtim psikologjik lidhur me traumën që mund të ketë hapësuar nga ana psikologjike, atëherë gjykata vendos që ky person të trajtohet nga ana psikologjike. Gjithashtu vendos edhe me një nga masat që unë përmenda më sipër për personin i cili e ushtron të dhunë psikologjike, njëkohësisht nëse shikon të udhës që edhe ky person të shkojë të trajtohet pranë psikologut, sepse edhe ky mund të jetë i stresuar nga gjendja ekonomike, nga gjendja sociale. Çdo njeri mund të pësojë një traumë në momente të caktuara, mund të pësojë një traumë psikologjike dhe gjykata vlerëson që edhe ai mund të ketë nevojë për një trajtim psikologjik. Po, pra nuk merret vetëm pala e dhunuar, por dhe pala tjetër. Nuk merret të dyja palët shikohen si një subjekt i cili me masat të cilat sanksionon ky ligj nuk është qëllimi që të penalizohet personi i cili ushtron dhunën. Po të ketë një korrigjim, një korrigjim që marrëdhëniet familjare të funksionojnë në mënyrë sa më të mirë dhe interesi i familjes është interesi madhor lidhur me këtë ligj. Pra nuk ka sanksione shumë të forta, siç mund të jetë burgosja. Në raste problemesh të tjera. Pra jepet një mundësi edhe një herë personit i cili e ushtron këtë dhunë, sepse nëse do kemi vendime drastike, si në raste të tjera, atëherë fillon një procedim penal për personin i cili e ushtron këtë dhunë. Pra, të gjithë pjesëtarët e familjes në momentet të veçanta ose të caktuara mund të dalin nga vetja ose mund të kryejnë veprime të cilat nuk janë as të moralshme, as ligjore dhe as të duhura për një bashkëjetesë normale në familje. Dhe me këtë ligj jepet një mundësi tjetër që personi i cili e ushtron të dhunë të reflektojë, të korrigjohet dhe të bëhet sa më i dobishëm për familjen e vet, të rrisi komunikimin dhe bashkëjetesën. Le të themi mjedisës shqiptar, një rast e korrigjimesh apo si shndron ekuilibrin në lidhje me këtë pjesë? Ajo që unë mund të them, për fat të keq që unë shikoj që të gjitha rastet që unë kam patur për persona të cilët kanë ushtruar dhunë dhe nga bashkëshortja, rastin nga bashkëshortja unë kam trajtuar që jam paraqitur në gjykat, këto kanë përfunduar me divorc, pasi meshkujt asnjëherë nuk e këto raste që unë kam patur nuk e kanë ka përdir dot, domethënë faktin që gruaja ta çojë në gjykat për dhunën në familje, pasi shikon që kjo domethënë është diçka tradicionale që ka ekzistuar. Po, pra është çështje mentaliteti. Mirë, avokat, shpresoj që me këtë që tham sot kemi orientuar sadopak shikuesit të cilët nuk kishin informacionin e duhur në lidhje me këtë problem dhe këtë çështje që trajtuam. Unë ju falenderoj për kontributin që jepni këtu. Faleminderit. Dhe ju pres sërish javën tjetër. Faleminderit. Punë të mbar. Miq të Rreze Diellit, unë ju falenderoj që na ndoqët dhe sot në bisedë me avokatin ton Alban Duraj, ku diskutuam çështjet e dhunës në familje.